Presidenti i vendit Ilir Meta ka kthyer në kuvend ligjin e pronave. Ligji i miratuar më 5 mars 2020 synon zgjidhjen përfundimtare të problemeve të pronësisë në zonat rurale dhe urbane, zgjidhjen e çështjeve të legalizimit dhe krijimin e një baze ligjore të thjeshtuar për të regjistruar pronën. Por sipas kreut të shtetit, disa nine të ligjit duhen parashikuar pasi cenojnë parimin e sigurisë juridike. Sipas presidentit, ky ligj bie ndesh me disa nga dispozitat kushtetuese dhe me jurisprudencën e gjykatës kushtetuese. Meta argumenton se ligji fshehet edhe disa nga shkeljet e institucioneve shtetërore gjatë procesit të legalizimit. Me argumentimin e tij, kreu i shtetit kundërshton edhe rihapjen e procesit të legalizimit për ndërtimet pa leje pas qershorit të 2014-s, pasi sipas tij kjo favorizon kompanitë ndërtuese që kanë ndërtuar në kundërshtim me ligjin.